Nxënësit e gimnazit ku vendi arbrit kanë kërkuar nga drejturia e shkollës shkurtimin e orëve mësimore në mënyrë që iftarin ta konsumojnë në kohë e jashtë orës mësimore. Kryetari i Këshillit të Nxënësve Blend Krasniqi ka treguar se kjo kërkesë erdhi nga vullneti i përgjithshëm i nxënësve, ndonse drejturia e shkollës nuk e ka aprovuar, gjithsesi u ka ofruar hapësirë të lirë në mënyrë që gjithë secili të konsumojë diçka. Këshilli i Nxënësve të Gimnazit të Vendit Arbrit ka parashtruar si kërkesë të drejturia e saj që gjatë muajit Ramazanit me u shkurtu orët mësimore, parimisht për ndryrimin e masditës. Për shkak që ndryrimi para ditës nuk i ka këto probleme për kohën e iftarit, ndërsa ndryrimi pas ditës ndeshet me këto probleme. E kam pasur si nevojë nxënësa që të paktën, nëse iftarin nuk mujnë me e prit në shtëpi, me u lëshu pak më herët për me prit diku jashtë në qytet. Probleme tjera ka pasur për shembull kur nuk ja kanë leju ushqimin me marr, mirë po këto janë kënd disa raste specifike për shkak që drejturi i lejon ushqimet me marr mrena. Zgjidhja që shu bo për këtë problem është që përgjigja drejtorisë ka qenë që na jemi shtet laik dhe nuk guxojna me dol kundër për shkak disa rregullave gjatë muajit Ramazanit. Edhe është po zgjidhja që gjatë kohës së iftarit nxënësat me pas 10-15 minuta pushim, me kry iftarin dhe pastaj me vazhdu procesi pushimor deri në fund normalisht. Për nxënësave është deri diku e pëlqyeshme për shkak që ushqimi mund të siguroj vetëm në byfen e shkollës. Edhe realisht bifeja shkollës nuk është e pajisur me shumë ushqime, me disa sendviqa që mund me u pajis në dhonësat, mirë po ndoshta kishme qenë më mirë nëse në të vërtet në dhëndat e shkurtimi i orëve mësimore, ku pas një javë ose dy bëhet edhe shtyria i iftarit për një orë, edhe kishme qenë zgjidhje më e mirë edhe për në dhonësa, mirë po nuk e besoj që drejtoria prapë ta lejojë këtë kërkesë të Këshillit të Nxënësve. Drejtoria e Arsimit e ka konfirmuar se një kërkesë e tillë u bën në për shkollat e qytetit, por kohën e orëve mësimore e përcakton ministria dhe si shkas i kësaj, asnjë ndryshim nuk mund të bëhet, tha drejtori Afrem Labjani. Kjo është një kërkesë nga drejtorët e shkollave, gjithsesi që ka ardhur përmes nxënësve tek ne, fakt nga nxënësit përmes drejtorëve të shkollave tek ne si drejtori i Arsimit. Ne nuk është se nuk jemi marrë me këtë kërkesën e nxënësve, sepse e shumë që është diçka e kohës, diçka që është një mujore në çështja, por tek e fundit është dikush tjetër që përcakton afatin kohor apo minutazhin e orës mësimore, dhe kjo është rregulluar edhe me legjislacionin në fuqi që është në kuadër të Ministrisë së Arsimit, dhe në momentin kur është dëgjuesën e komunën e Ferizajt ka shkolla të cilat e kanë shkurtuar orarin apo minutazhin e orës mësimore, ne kemi pasur një email nga Inspektorati i Arsimit to që vepron në kuadër të komunës së Ferizajt, dhe në momentin që kemi marrë shkresën, në momentin që kemi marrë ne këtë shkresë dhe kemi pasur ndjeni se cilat shkolla e kanë shkurtuar orarin edhe pa dinjen tonë, atëherë kemi marrë masa dhe kemi shpërndar një vendim në të cilin kemi kërkuar që të gjithë drejtorët e shkollave të respektojnë orarin ashtu siç është planifikuar me legjislacionin fuqi, ashtu siç është paraparë edhe nga shkresa e inspektoratit që ora do të jetë 45 minutash. Dhe nga java e kaluar, gjithsesi nga dita e hënë e martë javës kaluar, ne kemi filluar të mbajmë minutazhin e orës ashtu siç është në legjislacion 45 minuta. E kuptoj që është sfidë, e kuptoj që është muaj i shenjtë i Ramazanit, por shkollat tona janë shkolla laike, shteti jonë është shtet sekular, kështu që nuk kemi mundur të bëjmë diçka në këtë drejtim, posë që mbështesim vendimin i cili është nga inspektorati dhe që nuk është në kuadër të drejtorisë arsimit. Aktualisht në shumicën e shkollave në Ferizaj, ora mësimore zgjat 45 minuta.